dua të humbas fare minuta nëse të vin këtu. Nuk e di, ke marrë shumë me brëshuri ditën. Me brëshuri. Jo, sepse dua të humbas fare minuta, se më thon drejtën personazhe si Florian Bina i vin shumë rrallë, kështu që mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirëqëndrova, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë për prezencën tonë në studio, kënaqësi e madhe që të kemi. Unë jam kurioze për një gjë, e morë provimin e arkitekturës si përfundim apo jo? Ngjel vetëm një fundit. Ka ngelur vetëm një? Po një sekond, kishe një muaj përpara afërsisht ke thënë më ka mbetur dhe një. Tani do japësh këtë provim? Apo një sezon? Pastaj edhe protestat. Protestat. E kanë bllokuar të gjithë sistemin. Shikoj, tash tuturonim, jo për gjë. Hajt se të marrim telefon pastaj kur ta marrësh. Okej, shumë shpejt. Jam kurioz të di çfarë lloj personi je në mëngjes. Ç'do të thotë? E nisim kështu intervistën ditën e sotme. Je një person i cili je, siç quhet ndryshe, morning person, që vazhdon në ritmin normal apo je kështu? Ja vash në mëngjes. Ja vash është procesi derisa zbret nga krevati. Në moment që zbret pastaj fillon. A nuk rrëzohesh, zbret nga dal? Jo, zbret nga dal shumë, përpiqem kapem dikun mos zbret fare me gjithë organ, po po zbritet pastaj fillon sprinti. Ik laj dhëm dhe qovë që është gëtoj shumë me mërë kalamaj të rëdhe dhe kopëshe. Kusht të zhjojnë? Të zhjojnë fëmijët apo zhjojnë vetë? Zilja, po zatëmish më zilja më bje mua dhe i themë në nësës qovë ti. E normale, e kështu na do të gjithë, me thënë të drejtën, po që të bëjmë? Jo, gjithë dhe nëjse. Jo, s'na hitë, në herë pas here. Në qa ure zhjojnë zakonisht? Zdo ditë 7. Në 7, ha? Po, flenë. E dhe tani gjeni pushim me portokallin? Po, flenë 2, qojmë 7. Qëne kërë regjim? Po, pëlqenë me bo, kur flenë kalemojnë, pëlqenë me bo shumë gjona që jam i qëtë se punojmë me laptop, me projekte të punët e mija. Pikturon? Pikturoj edhe në i herë, dhe i në 2, po zakonisht lënë sytë, në orë një sytë e milin që penin, nuk vazhdojnë ma për të pikturuar. Kështu që në bjet një gjysë, dy gjithmonë të flë, në orë në 7 do zhjojsh pasaj. Ka dhe raste shumë të lumë të rakur zhjojnë kalema gjatë natës dhe ti nuk e percepton ma ke fjeta, po e ke i gëdhirë. Ja, di unë të, sepse djali i Florit ka lindur një ditë. Me vajzën të ndërë. Ah, okej, pas ke në moshatar. Ja, di më. Shumir, mund të dini si të babalar shumë bulor bashkë me karocat ose me fëmijët për katës. Se jo, se edhe një të lagje jemi të kuatë. Oh, super, shumë. Shiko, tani, ka shumë pak njërës, Flori është shumë njërë, është shumë i famë, shumë, dihet kjo gjë. Ama mund Mars, Jupiter, se transmetojmë, ne? Ne do bëjmë traditën tonë, kemi përgatitur materialin e klipit, le ta themi kështu, biografinë e shkurtër të përmbledhur të ndenë. E ndjekim tani. Se sa e vështirë për mua që bëj piktura në orar punës dhe mos bëj asnjë. Prej 15 vitesh, Florian Binaj është çdo të diel një prej fytyrave më të dashura dhe të preferuara të ekranit. Spektakli i humorit Portokalli është kthyer tashmë në shtëpinë e tij të dytë. Madje mund të themi edhe në shtëpinë e tij të parë, ku veç se krijon karakteret e veta, i jep jetë dhe dialogjeve të aktorëve të tjerë me talentin e tij në të shkruar. Ço do thonë kjo që kur bëhem edhe unë me grua me kalamoj, kështu do jetohe? Jo, dha që do kalë smolti ti me i djep marrë pun familjarisht. Shëmbëllçeri budal. Flori, piktori që u bë aktor, në fakt është një ndër djemtë më të talentuar në rrethin artistik shqiptar. Me sa duket pena e tij nuk zhndrin vetëm në pikturë, por edhe në të shkruar. Duket se Flori për kolegët, profesionalisht, është siç ka dhe emrin, një minier floriri. Pasi çdo numër artistik me të bëhet hit. Madje jo vetëm interpretuesit, por dhe moderatorët e spektaklit marrin një tis prej aktori kur janë në skenë me Flori. Florian Binaj arsimin e mbaroi për pikturë dhe u fut aktrimit në Portokalli si një sfidë që me sa duket rezultoi shumë e suksesshme. Nëse pyet kolegët dhe bashkëpunëtorët për të, veç talentit të frikshëm në imitim dhe në interpretim, të gjithë të përmendin disiplinën dhe përgjegjshmërinë në procesin e punës. Veç kësaj, admirohet shumë nga të gjithë për kombinimin perfekt midis punës dhe familjes, duke qenë se Flori është i martuar prej vitesh me Sabinën dhe është babai i dy fëmijëve, Krenës dhe Glaukut, të cilët siç vjetre i ka pagzuar me emra thërësisht shqiptar. Për personazhet shumë të njohura shqiptare, siç është Flori, asnjëherë nuk kanë fund tashë themet, por me sa duket për Florin flitet vetëm për jetën e tij profesionale. Ai her pas here është përfolur për konfliktet me drejtuesit e spektaklit apo për aludime të shpeshta për largimin nga Portokalli. Gjithçka është e mundur, por për momentin, me sa duket, do vazhdojmë të shohim Florin në Portokalli, pavarësisht eksperiencave të tjera të vogla nëpër mediume të tjera. Ishte ky i fundit sezoni Florian Binaj, se kështu kanë thënë kolegët tut në televizionet të tjera, që ky i fundit i Portokallis ishte sezoni i Florian Binaj. Nuk më në takon mua të them personalisht, unë vazhdoj të punoj me të njëtë intensitet, ma di e shtoj nga sezoni sezon, por është publiku që e vendos në qofë se ishte sezoni im, apo sezoni i 2-3 të tjerve. Okay. Sinqerisht, sepse
Po të jetë për mua, unë mendoj që kam bërë një sezon të bukur. Kaq, më shumë se kaq mund të them në gjë tjetër. E vendosin të tjerat. E vendosin të tjerat. Tani ne anoncuam edhe në klip që do jesh prezant në Portokalli edhe sezonin e arshëm. Domethënë e anoncuam, ti do jesh sezonin e arshëm apo jo? Po ç'është kjo tendenca e përgjithshme e mediave e njerëzve që duan patjetër të divorcojnë nga Portokalli aty? Gjithmonë është përfolur Florian Bina le Portokallin, gjithmonë është anoncuar që ti do të largohesh. Do largohet. E di si është. Çfarë duan të divorcojnë? Jo, është si puna atyre kur dëgjon dy komshi që vijnë, se gjithmonë ka konflikte kudo, në familje, në punë, etj. Ai komshi që dëgjon thotë, "Oh, u ndan këta tash i burrë." Kështu që dhe këtu dëgjojnë ca zëra që për një konflikt vogël etj. Dhe e bëjnë lajmin sepse kanë nevojë më shumë për klikimet se sa për vërtetën. Okay. Njerëzit ndonjëherë i pëlqen më shumë gënjeshtra se sa e vërteta, por për momentin jemi Jeni mirë. Keni gjetur gjuhën e përbashkët, që keni pasur kështu. Kemi gjetur dhëmballën e përbashkët. Dhëmballën si. Ka thënë që nuk ka debate, diskutime etj etj, edhe konflikte. Ata bëjnë konstruktive më shumë. Okay. Që nga shumë më diplomat se shmendoja. Po, prit, prit, se s'ke para koma asgjë. Ashtu. Shiko, kur do ndash, kur do divorcosh nga Portokallia? Po futëm edhe unë. Mirë që e theksove se lërë që. Jo, pa bëmi, është metaforë. Ose të ta perifrazoj pyetjen, për çfarë arsye do ndahesh nga Portokallia? Unë mendoj që nuk është se do ndahem unë për ndonjë arsye parsore ose madhore, por mendoj që çdo gjë ka një cikël, ka një kohë. Edhe asnjë gjë s'është e përjetshme në këtë botë. Kështu që gjërat evolojnë. Ne ishim askushi, u bëm dikushi, u rritëm në atë punë, u bëm të zot, u bëm profesionist, 15 vjet, po ta llogaritesh me 4 vjet që është shkolla. Llogaritë vetë sa i bëj, të kesh bë pak a shumë 4 universitete. Më shumë se sa mi kam mjekësia. Dhe mendoj që për secilin prej nesh aty vjen moment që duhet të dalim vetë dhe të shndrisim veç. Dhe kjo do të thotë, nuk do të thotë detyrimisht që të shkëputen nga ndej. Pra, ne mund të vazhdojmë edhe me projekte të tjera paralele për të dalluar edhe më shumë personalisht. Por pa e lënë atë që është familja. Po mendon ti një gjë të tillë? Një projekt të tillë për të shkëputur dhe për të dalluar vetë personalisht? Po, patjetër. Po e mendon? Ka ardhur momenti që të bësh një projekt tënde. Po, jo një, por disa projekte. Disa projekte tua, televizive. Televizive dhe teatrore. Edhe okay. Kjo më pëlqeu shumë. Dhe mos gabojmë, unë kisha lënë për në fund, po me që jemi këtu, doli vet, po përgatitet edhe një stand-up komedi apo jo? Po, për realitetin shqiptar. Po, edhe një stand-up që shpresoj e du shumë ta bëj sa më shpejt, po. Nuk e njeh. Ndonjëherë vin këto gjona të vogla, kështu si pyk që futen edhe duhet të rizgjidhësh këto. Kush do jetë e para që do vi? Projekti ju televiziv? Kam përshtypjen se ose ndapi ose projekti teatror. Aha, ose ndapi ose a pastaj televizivi se ti në fakt ikisht në televizion të jetë, je tek shiko kush luan apo jo. Pa. Je në radio tek Rikoshet, po edhe tek Botërori RTS-s ishe prezant. Po duhet më rruti çik edhe kështu se gjithanë ku do të çoj telekomandën bër çik bajat pastaj. Mendon se i bëri mërzitshëm publikut? Po jo, mendoj se s'duhet të zësh kaq shumë hapësirë në butonat e telekomandës. Të mos dalësh kaq shumë vende. Jam kurioze, po mbaron ke dhe një provim edhe do marrësh titullin arkitekt. Pikturën e ke pasion edhe sa herë ke mundësi të paktën siç kam dëgjuar në intervista, ti mundohesh madje edhe në përmbledhje kur pret radhën për ajo është. Pikturon. Je mërzitur nga le të themi i të kalodhur profesioni i aktorit? Mendon më shumë ndonjëherë që se po mendon duket të hapësh një biznes, mos gabohem? Po, por nuk është më kalot asnjëherë. Jo. Profesori aktor, domethënë gjëja më e lodhshme në Portokalli, për ata që se dim, se kujtojnë se ne kemi punën më të bukur në botë. Shkojmë atje, marrim atë letrë, ha ha ha. Edhe dalim pastaj në skenë. Gjëja më e lodhshme është krijimi i teksteve. Që ti në fakt një pjesë të mirë i bën vet. Numrat e mi dhe ca numrat tjerë i shkruaj vet. I shkruajnë vet. Numrat politik i shkruaj. 5 deri në 7 tekste çdo javë. Pak a shumë po, si mesatare. Dhe kjo është pjesa më e lodhshme, sepse publiku do gjithmonë një gjë të re. Nga hera fundit do që t'i dhëmbin mbrinjët, pastaj herës tjetër do që të meket e tjerë me radhë, herën e fundit do që të marri sorum që ta marri vetën. Kështu që e kemi edukuar ne në këtë mënyrë dhe kjo është pjesa më e lodhshme. Pjesa tjetër pastaj është një kënaqësi që nuk ka mënyrë për ta përshkruar kur ti shef njerëzit që qeshin me ty, që dëgjojnë ato zërin e brendshëm që kanë brenda tyre, të thënë nga dikush. Është një kënaqësi që nuk ka të paguar. Po, është kënaqësi kam përshtypjen unë edhe kur të përshëndesin rrugë me batutat e tua. Pa diskutim. Të qenë të qenë të thënë një herë bezdishme, po thënë një herë bezdishme se ka njerëz që duan të rreqin vëmendjen për të marrë ata vëmendje. Që ka ta shuh, oh, eh, oh, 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 dhe nuk marr oh. Dhe unë se këtë kokën. E thë, oh, pse këtë kokën? Se kam emrin oh, më vla.
Normal. Mbase nga që të shkretët duan të gjejnë një nga personazhet e tu, edhe në mendje mund të vinë me dhjetra. Po e kanë vështirë gjallëm se ke një kolazh të llatarshëm personazhesh. Ka fëmijë për shkakun që është shumë lezetshëm. I më thot mua dy policët. Okej. Ti në fakt je një. Po duke marrë Jirgenin i bie 2. Domethënë, në çfarë flasim për Jirgenin është 2 fëmijë. Ai shoh pak personazhet? I shohim, Kemi një kolazh të vogël fare me shumë pak nga personazhet që Flor Binaj ka bërë. Nuk kam çfarë. I bimë mbaruar intervistën pa folur fare me Florën, kështu që i ndjekim pak kolazhin edhe rikthehemi për të vijuar më tej. Mira? E çfarë pastaj? Tani në kuadrin e këtij turit nëpër qytetet të llogaridhënies, kam dëgjuar lart e poshtë që ka nga ata si ju, që thonë që puna ime që ka punë qefi. I të gjangë më mëma lale? Zotri jemi prap ne nga tatimet. Numri që thirrët nuk është i sakt. Ju lutem, provojini më vonë. Si se pyeta doktorin unë për çfarë ka lënë këtë gishtin? Apo për të ndrur mashat, a? Çe do të pish? Po, me i freskunse. Ne. E, sa i lumë të rjamë sotë. Qa ka ndonë? E, dita me veçanta. E, kam një se beppo. Po, në e thua edhe një që se beppi? Me në fundë, mora pashaporto albaneze. U bërë shqiptarë. Po, kërë që nga super lajë. Kjo në ishtë ty? Se? Êshtë venim. Më basë është kine Maja Bush, më të ullim i ku duham. Jare, ullë është e venim ti, merë fatin tim pastaj. Shtu anë i. Ka që ishte? Okej. Okay. Me të bleku në mes e ndrejqit, po gjithë se si s'ka problem. Unu... se po bolet edhe muhabet. Janë vetëm pak nga rolet që ti ke bërë, ama unë dua... A, është një pyetje që ta kanë bërë pa fund, kam përshtypje në standarde, po të ta bëjë edhe unë. Do futem edhe unë të kjo pjesa. Kush është me preferuar ju ti? Po edhe unë do them një përgjigje që... Që ke bërë pa fund, si. Nuk ka një më të preferuar, sepse janë të gjithë të ndryshëm. Dhe kanë të gjithë investime të ndryshme në kohë dhe janë të gjithë natyra që t'japin lloje të ndryshme emocioni mbrapsh. Por besoj se ai që është dhe më i gjatë mbas Edi Ramës, kuptoj se më atë kam qenë personazh. Ai është i gjatë i gjatë vet. Është polici dhe njerëzit në gjithë këto personazhe që kanë bërë gjithë këto vite prap identifikojnë me policin, domethënë që a mendon që ndonjëri për personazheve nuk e ka arritur ashtu siç duhet në skenë? Ka ndonjë personazh që thua kur kthehesh tani mbrapa thua, "E ky." Ose ashtu siç doje, siç kishe menduar në fillim. Besoj se jo vetëm unë, por edhe të gjithë kolegët e tjerë në portokalli nuk e lejojnë këtë gjë të ndodhi, pra që nëse ne nuk e arrim dot një personazh ashtu siç duhet, nuk e nxjerrim, thjesht nuk e nxjerrim. Okej. Okay. Kështu që ça del Dekord. A do i shojmë, kemi disa fotot personajeve. Po, dhe se duham që Flori ti komentoje dhe baset në thuash për shumë në një gjë që të kanë gasmuar, si i ke kryuar. Po, kam përshtypjen... Kemi disa foto me personajë. Të regjia i ndjekim po, hapasapi po, vetë. Kam përshtypjen që kryeziteti më i madhë Flori tek personajët është edhe okay. Se si i kryon aktori personajët. Për shumë Giancarlo Jallën. Nga të ka ardhë frëmzimi? Për Giancarlo më ka ardhë, sepse unë shkoj shumë shpesh në Itali, se kam motrën në Itali, dhe kur dalë që vetëm në për qytet, Milano, nuk mjef njeri dhe jam shumë i lumëtur, dhe filloj hynë mua betë me italionët, njënët i them jam astronaut, tjetërit i them jam mësus tjetërsie, tjetërit i them jam këshu, dhe filloj hynë mua betë, filloj i qaj qik halët e mija, pas taj filloj në ta qajn halët e tyre, dhe unë vetëm vjel, mënyrën se si ata silen, si flasin, se si gënjen të tipikën e mashtrimit që tregojnë, fillim tregojnë se sa bukur, pas taj puf, del që eshi fluck. Çto thua me tipikë mashtrimi që italianët janë pak kështu si mashtrues? Italianët përgjithsi janë çik italianët. Gjithmonë po janë çik popull që kanë qejf tregojnë që ne bëjmë qejf, që ne jam italiani, ne jemi italianë. Janë ata që kanë shpikur shprehjen e famshme dolce far niente, edhe ashtu si edhe grekët thonë, ne grekët bëjmë qejf alla, ne jemi popull që bëjmë qejf më shumë. Shkoj pyet spanjollët, ne spanjollët jemi më. Okej. Por që italianët i kemi më afër edhe i njohim çik më mirë. Po shumë. Pastaj edhe personazhet e tjerë vinë shumë italian për të jetuar, kështu që i rri edhe shumë aktualitetit. Shkojmë tek tjetri, te personazhi tjetër. Hajde, ne shpejt se kemi shumë për të folur me Florin.
Mizat ka qenë besoj gjetja e këtij sezoni, gjetja më e veçantë sepse ishte një gjë komplet ndryshe. Ishte vërtet që e ke menduar në një drekë kur po të pezdiste një mizë? Po, isha këtë gjë i lajzi, duhet ngrënë drekë dhe më vjen një mizë, s'mu ke pjata. Dhe unë bëj kështu hik, s'lëviste. Hik, s'lëviste. A mi rri, thashun aty. Edhe rritem shifte, kështu edhe më fërkonte ato duhesh. E thash, ore, kjo miza që ka shumë tip kjo miza. Po sigurt kishte zët fliste, sigurt kishte mend mendonte. Ç'o do thonte kjo? Edhe pastaj më lindi si ide, thash, po sigurt ta bëjmë portokalli. Gjatë çik shumë fillim, kur thash duhet bëj dy miza. Pastaj kur kush bëre shumë Altini? Disa nga kolegët. Pastaj kur tregova skenarin kështu, kur i thash që do jetë kështu, do jetë kështu që futen ke shtëpia njerëzve, futen ke shtëpia politikanëve, sado që nuk patëm kohë ta nxjerrim sepse i bi që të bëjmë vetëm numrat e mi pastaj. Aha. Okay. Edhe u pëlqyja shumë se shumë. Edhe publiku e mirëpriti goxha. Po, vërtet ka patur shumë sukses. Kolfrakusha. Kolfrakusha është një shkrirje midis ka një 10% nga një nga vëllezërit Leshi që kanë qenë parodistët me çifteli. Ka disa tipologji të ndryshme veriori që nga njerëz që kam njohur gjatë jetës time dhe pjesa tjetër pastaj është komplet sa jese imja. Kurse Miri i vogël është shëmbulltyra e një shoku tim, e kam ndihmuar çik këtë. Një shok real? Shok real. Është shok real. E bukur kjo. Shkojmë tek foto tjetër, edhe personazh tjetër që Flori ka bërë nga kolana e tij personazheve, të jashtëzakonshëm, më thon të drejtën. Atëherë, po, Kola, vazhduam Kola. Shkojmë te Edi Rama. Te kryeministri aktual. Edi Rama ka qenë personazh i parë që un kam bërë në portokalli, edhe në kohën kur un e kam imituar, ai ishte në kulmin e ti për veshjet e çuditshme, daljet ekstravagante, zënkat me gazetaret. Edhe kisha 2-3 muaj që kisha filluar ta imitoja. Dhe më than shokët, ike provoje. Edhe është histori që ke gjatë, ne nuk kemi kohë që ta kemi gjithë. Ngjiti do më thamë. Por që kemi ecur bashkë do më thënë gjithë të vite. E kam imituar si kryetar bashkije, si kryetar partije, si kryeministër, tani të shofim. Pse, president brek, apo? Ja. Ledionin liqon, a marrë mëse 2 pika uje në këtë të kjo foto. Tu kemi dalë si vlezër bigjak. Dhe në shkurtuar të që Ledionin nuk është ka që gjatë. Ledionin po ta shosh të foton të mamë. Do ke fi për qikundi. Ka ngritur që kjo. A pra! Nuk është e parë që ti e imiton Ledionin. Do më thonë, edhe në ambjendet e tua shoqërore, dhe ta quaj, më bëndë një batut si Ledionin. Rikosheti mësë shumëti. Rikosheti e imitojmë gjithë ponë, si ku vjen Ledionin, edhe prezenton këngën, sepse i thot shumë bugur seksi në anglezë. Edhe i thëjmë, prezentohet që këtë këngë dhe gjemë një këngë që ka 15 emra artistësh, një titull këngë me 6 fjallë, edhe talëm i qikë, pa e ofenduar, i thëjmë, bëjmë British pak Scottish. Kje vërësysh që... Edhe, Cheryl Pavel Tover Pearl, Eva Tiffy Cheryl. Le Dionë nuk ta mërë për tërë, sa? Nuk e mërë as pak për tërë. A që tani është edhe pjesë e familjes? Po, më shkruan dhe mesaje, o pleher. O pleher? Ok. Jemi prapë të Rama, ka po Rama është prapë, po kjo fotoja ishte super. Edhe prandaj këtë tjerë, okay. Doja të nëzirja pak, dhe më dhënë jam pak grida besu në këtë pjesë. Me këtë topin kam bo prova, son zdi me maj topin, as këshu as me një gisht tjetër. Kam bo prova pa fund dhe nuk e maja dot. Dhe kur dole në skenë, dole me idejnë që do më binte. Më skenë neti për bukuri. Bravo, bravo. Nuk e di, kemi foto të tjera regjia? Më thoni pak, nëse s'kemi vjoj me pjesën tjetër, se kam edhe foto të tjera. Ka prap, okej. Ka Roberti. Roberti. Alia i Dragot. Po, këtu ishim në një temë, në një diskutim të tavolinë, kush mund ta bëjë, kush kështu, po ne jemi tre qerosa në Portokalli, unë, Ledio, Sala. Po. Edhe tash të tre pamjoni tjetër kështu si ato filmat western. Kush do ta bëj? Kush do ta bëj kush? Edhe tash e provojmë, thashun, po unë besoj se mund ta kap. E kap dhe unë e kap dhe unë e kap dhe unë. U bën. Fakt fizikisht dhe i gjatë ashtu si Roberti. E, po gjatësia nuk është se problem aty, po që më shumë me disa tipare të tjera. Ne ke qar. Edhe rrofsh. Edhe u bë dhe doli goxha mirë. U punua goxha dhe me anën e pamjes për ta arritur. Tani, si e ka ky? Kal Drogo, që është Game of Thrones, okay. Game of Thrones ishte një eksperiment që un kisha shumë dëshirë ta bëja sepse ishte në kulmin e tij. Mirpo nuk ishte aq sa mendoja un, për shkak se jo të gjithë shikonin Game of Thrones, për shkak. Me filmat që po ti vënë paralel. Është një publik shumë i vogël që e sheh nga Game of Thrones. Filmat shqiptar për shkak njerëzit i kanë pa me qindra herë din për mend, dhe ti çdo lloj gjëje të lëvizësh, ata e din feeling lidhës. Kurse me këto ishte çike vështirë sepse ti brenda 5 minutësh duhet të thojë edhe historinë kush është ky, çka ka ky, pse është ky, pse është kështu, pse. Gjë që e vështirëson. Boi edhe batuta, ishte shumë e vështirë.
Babe Beer. Babe Beer ka qenë ideja e Genit kur erdhi në Portokalli. Mm-hmm. Edhe në fillim ideja e Genit ishte që unë të bëja babin, dhe ai të bënte birin. Mirë po, për ta bërë më komike, unë mendu, pse mos jetë ky... I kundërt, po, normal. I kundërt, në fakt... Një babi vogël me i qonë të madhë. Edhe që atëre që ka njëzë dhe bashkëpunimi jonë bashkë me Genin, do më thë kemi bërë numra e zakoni shumë bukur. Ore, ke pa fund bashkëpunime, ti. Do më dhe në 15 vite i bije që shumë pak aktor, po më thëmë fare, në Portokalli nuk kanë bërë një numër me ty. Apo jo? Gjithë. Gjithë kanë bërë numër. Aja, si Beautifulit. Si Beautifulit, ama. Tani pyetja qëndron, do më thënë, kush është më komodi si partner? Po, janë atyra të ndryshme. Më komodi e mund, më thonë drejtën. Të gjithë e thonë këtë. Kjo është e vërtet. Nuk është Gjoda? Se duket sikur jeni perfeksion bashkë. Gjoda është komod, Gjoda punon. Njësoj si unë kemi qef të punojmë shumë, jemi shumë rigoroz në punë, nuk bëjmë kështu lëshime të tjera me radhë kur vjen ke puna, ke procesi punës, por ka i gjithë keqë të kërkohë prova pa fund. Hajde bëjmë dhe i reprova, hajde i reprova, bëllë me i thëmë se ja prish e denaturalizon pasaj materialin. Dhe ka shumë qef se do që tjetë shumë i sigur në skenë. Okay. Edhe kjo vjen edhe nga përvoja e ti edhe në shkollë e tjera me radhë, po që me Gjodën nuk kemi kotë vazhdojmë të bëjmë bashkë. Po më i vështiri kush është nga partnerët? Sarova dhe Gjemi. Edhe Gjemi është... Ajo është një surprizë në aktorin, me thënë të drejtë. Gjemi është jo vetëm komode, po Gjemi është edhe mbështetëse jashtëzakonisht shumë e madhe, sepse ka raste që humbet filli, puf. Humbet teksti, po. Edhe të ndihmon. Teksti, jo vetëm që të kujtohet me tekstin, por edhe kur harron në nga doshkoshe, në kështu Gjemi është e papar. Më i vështiri s'na the. Më i vështiri. Më pas u tregon diplomatse, nuk. Jo, nuk ka lidhje me diplomacinë. Jo më i vështiri do thoja, po në një herë aji që gërmon më shumë dhe nuk rrinë në të njëtim vënd, është ledjo. Aha. Po sigur ta bëjmë këshu, po sigur ta bëjmë këshu, po sigur ta bëjmë dhe këshu, po sigur ta bëjmë dhe këshu. Dhe ti thu, a do dalë njësoj kësi në prova, sepse po sigur këshu, po sigur ashtu, po sigur ashtu. Dhe është shumë kërkus në e vetë vetës, dhe prandaj një herë vend si kletë partnerës dhe thonë mos ka të shku me një vend tjetër, me një stat tjetër, ledjo gjatë përpunimit tekstit. Unë mendoja se do ishte Rezarti. Velesh një ha. Jo, Rezi është i mirë, por Rezi ka qef të dalldisë. Ka qef dalldisë. Okej. Okay. Shikoj se s'kemë shumë kohë, unë dua ta shfrytëzojmë sa më mirë se kemi pafund pyetje për të bërë Florit. Ta shfrytëzojmë kështu, po mbaj mend që në një intervistë ke thënë punon shumë, bën, domethënë mundohesh sa më shumë që të frymëzohesh nga me gjëra të reja nga realiteti shqiptar. Dhe kisha qef të ngacmoja me një realitet më të freskët nuk bëhet. Kemi një klip regjia që dua ta shohim Flori. Po, ta shohim një herë se sa të frymëzojnë realiteti shqiptar për. Ti je njeri që e marr me grat, je marr me vajzat, je marr me kalamajt, je marr me nipat, je marr me mbesat, je marr me kës je marr. Ti je njeri që s'ke kanun, ti je njeri që s'ke kushtetut, ti je njeri që s'ke liq, ti je njeri që s'ke moral, por ti, grua time dhe familja time, i ha ato që s'thuhet. Ky ishte show i djeshëm në parlament. Si do ta bënte Florian Bina? Konkurrencë madhe. Nuk e vej fare në peshore bashkë me ne, sepse realisht ajo që ishte dje, ishte një shfaqje turshme, që mund vjetë turp që lekët e taksa paguze shkojnë për ata njerës që janë aty që bëjnë shfaqe të tila. Vënd që të meren me popullin, me halet, të tjera me radhë, meren me njëri tjetrin dhe është për të ardhur jeshtë zakonisht shumë keqë. Unë ndihem fajtor që ajsa kam kontribuën me votën time, sa do që kam 3 zgjedhje që... Jo vetëm me votën, ti ke kontribuën dhe me imajin. Edhe me imajin, po unë përpichem për tokalli që ta kthej, pra tja zhvesh atë guackën që duan këta t'i ven vetës tyre. Janë aktorë më të mirë politikanët, sësa ju? Nuk janë aktorë më të mirë, janë aktorë më... Mediokër? Më, si shë, më banal, shumë banal. Okej. Okay. Jashtë zakonisht banal. Këtë një, me që imi të politika, se ka thënë një intervjist pak më parë që është, dhe më thënë, shumë i shgënjur nga gjdo qeveri, jemi sa një qytet evropian. Po. Qëfar të shgënjen më shumë nga realitetin Shqipëri? Gjithë shka, ne mund t'ishim bo për 28 vjetë, nuk e di Monte Carlo. Saranda mund t'ishe bo Monte Carlo. Durrësi mund t'ishe bë Monte Carlo, Shkodra mund t'ishe bë Monte Carlo, dhe nuk mungova si gjo. Ne kemi resurse natyrore pa fund, dhe është tipike vëndeve që s'kan resurse, janë më të varfra se vëndet që kanë resurse, janë më të varfra se vëndet që s'kan. Dhe kjo është e gjitha sepse çdo gjë këtu është shitur, çdo gjë shitet, edhe jeta jonë shitet, çdo gjë blihet, tjera me radhë. Që ne... Pra jemi keq qeverisur. Keq qeverisur pa fund. Ata që kanë ardhur që nga vitet 90, edhe ata që kanë qenë përpara, deri mbrapa nuk kanë pasur asnjë moment për mendimin tim dëshirën për ta bërë këtë vend. Dhe prandaj ne jemi këtu, prandaj ne themi
kur do bëhet, kur do bëhet, gjem shok shoqi thon nuk do bëhet, nuk do bëhet. Ti te cili grup, më fal, hyn. Te ata që mendojnë që do bëhet një ditë ky vend apo ti thua që po mu dha mundësia do largohem, do iki, se nuk bëhet. Unë mendimin tim, nëse gjërat vazhdojnë me këtë hap që kanë nisur e po vazhdojnë, nuk do të largë dita që unë mendoj edhe largimin. Sepse nuk mendoj për veten time më. Por mendoj për fëmijët e mi, sepse ku do rriten fëmijët e vim. Qofse unë fëmijëve të mi mësoj çfarë është pastërtia, çfarë është ndërgjegja, çfarë është respekti, çfarë është nderi, etj. Me radhë. Janë gjëra që nuk pinojmë më në këtë realitet. Në këtë realitet janë të famshëm dhe vlerësohen më shumë ata që vjedhin, ata që janë fëmijët e vjedhësve, etj. Me radhë, sesa ndëshmëria. Kështu që a ja vlen që unë ti krijoj zhgënjime në të ardhmen e fëmijës tim? Jo. Kështu që më mirë diku të qeru patate ose tu qeru qep, se sa... E beson vërtet, e mendon vërtet? Po e mendon vërtet. Dhe fëmijët e mi të rriten në një vend ku vlerësohen vërtet vlerat, ku janë vlerësim vlerash, po. Se sa në një vend ku nuk do hyë ai diku që e meriton, por do hyë ai i ati e asaj që është një mik që na do të mirën. Sa e dhimbshme. Po, o, që ta rikëtojmë pak humorin, po, të është mërzitur... E, nuk do të mbyllim bisedën, Rama. Jo, s'do të mbyllim fare kështu, po të është mërzitur Rama duke imituar? Jo, sepse unë bëj Ramën tim. A ti je një... Dhe mua më pëlqen më shumë Rama yt. Ti je një Edi Ram tjetër. Unë bëj Ramën tim. Si e mendon, je një Edi Ram më i mirë, një kryeminist më i pëlqyeshëm nga publiku? Unë jam ai Rama që Rama nuk do që ta nxjerrë veten. Edhe përpiqem gjithmonë të nxjerr atë që ai fshe ose ai që nuk do. A ti mendon që e ka këtë pjesë kryeministri, këtë që nuk e nxjerr? Çdo kush ka pjesën e tij profesionale, njerëzore, familjare, të me radhë. Ne pjesën familjare nuk e prekim asnjëherë, por prekim pjesën e prapa skenës. Pra ajo çfarë njerëzit nuk shohin. Edhe përpiqemi të themi të vërteta që gjithse kush e di kur gënjen e di që të vërtetën e ka brënda, po thot gënjeshtër. Ne themi të vërtetën duke fshehur gënjeshtër. Pra ti je Rama që ai nuk do që të të shfaqë. Kjo është e bukur. E ke ruetur kollarin? E ke akoma kollarin që të ka dhënë Rama? Kollare, ka dhënë kollare? I ka dhënë një kollare. Në 2013-ën. Më duket se do ta vesh në kornizë? Jo. Jo. Bëj shaka, bëj shaka. Shiko tani. Për mbyllje, për këtu, për që ta mbyllim bukur. Ta mbyllim bukur. Unë është që pluhur. E, ka marrë nga kuzhina, unë nuk kam kështu me kështu krahasime shbëj, unë nuk kam krahasime të tjera. Ha, mos më nxitonin. Unë kisha përgatitur në fakt tre tekste, po unë do t'ja vetëm njërin. Dua që një nga tre personazhet tua më të famshme, siç e the, është Giancarlo Jala, më recent, Edi Rama që është i pari, dhe sigurisht është edhe Kolprakusha. Dua të ndalem pak tek Giancarlo Jala. Do të jap një tekst këngë, të ma lexosh si Giancarlo. Do ma bësh të ndërë? Po, pa tjede. Ja, dhe kështë. Është këngë shumë populore njojnë që të gjithë. Po, se disë si të pinglon në gojë në një italianit të shqiptarizuar. Oke. Ta recitojmë, pa e këndu. Po, okay. Da që dhe këndoj, si të dhimë në përbarë. Si ku të duash? Ku të duash ti? Kjo këtu është. Kjo këtu, përbarë. Okay. Ta mbush të jurin, po kjo është. Në një portokale moj, të ndala unë tu. Lullet e limonit e moj, e të bini në su. E ngri e kokën lartë e moj, se më do gjimalli. E vinë të gusha jote të moj, aroma portokalli. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Flori, shumë faleminderit që pranove ftesën për qenë me ne. Faleminderit. Edhe për intervistën shumë të qetër. Edhe mezi pres të shoh projektet e tua individuale. Do mezi pres të ftoj. Pa i ju patjetër du, as nuk diskutohet. Ne bëri shefin se s'ka për të ftuar kur, mbaj mend. Po shkemi zonën, nuk e pyes fare. E ke regjistruar më? Jo, jemi live. Regjistrohet edhe pse është live. Faleminderit, faleminderit shumë. Shumë kënaqësi vërtet. Na kënaqë edhe kemi zëvruar gjithë limitin e mundshëm kohor. Shkojmë në publicitet më njëherë. Reklama.